Krye Besim Dina Këshilltar e Kryeministrit. Unë mirë, ajme ma bu mu shqoima. Jo, jo. Shqoim. Po, po, jo, me... Reperi rokerit mi thonë shqoima. Pse jo? Sa ka progën? E negociojmë. Pa hajni. E negociojmë, fitimin e kitë ma. A ka dhe ne e sanë kështu ma? Fitimin e kitë ma. Do gjipa do sanë. Tash, fitime. Më bokë që kena në shku unë ta keme më njallë në Dubaj. A ke po që shku muarin me ditje? Po më rokë në që në që farë të rinë ka pëbojnë?